السلام عليكم. أمونتنا مشروع الدنيا يا نمديشني تداشر ميش مسيقوري سي كني دجوار چه پاسوريا ماذا مشروع نيرزيت ني ثون يه اورت نجون شيب اثوت سي پاسوريا تي لارغون مندن كت برينكي اكشت حضرت عائشة عبد الرحمن بن عوف. عبد الرحمن بن عوف كور اردي نمدينة پري مكس اشتو تپري وارفر njerëzit munduam t'i ofrojnë një gjysmë shtëpie, një dhomë për të qëndruar të kështu me radhë, por ai tha jo, veç më tregoni ku është tregu dhe më mjafton. Dhe Abdurrahman ibn Aufi doli në treg dhe filloi të punojë me djersën e tij dhe me mundin e tij. Pas vdekjes pejgamberit alayhis salatu wassalam, bëri një thatësi e madhe në Medinë, saqë njerëzit filluan të kalojnë në një skamri të madhe dhe një uri të madhe. Papritmas fillon një brohoritje e madhe, dridhje e madhe e Medinës dhe pyet Aisha radiallahu anha, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, çu bën me Medinën, çka janë, çka është kjo brohoritje? Dhe i than, oj Aisha, këto janë këmbët e deveve të Abdurrahman ibn Aufit që hin nga Damasku e që sillin me vete një pasuri të majme, karavane të mëdha. Dhe tha, e sa është numri i tyre? Tha, është mbi 300. Mbi 300 deve në atë kohë, do me thonë si kur sot të kesh mbi 300 kamiona shlepera që hinë qitet, para me ndoë sa mund tjetë. Atëherë Aisha tha, subhanallah, sa tutëm që dunjaja më sta mashtruja Abdurrahman ibn Aufin, nga se ka thonë për nga meri për të, është njeri që do të hinë gjenet. U grumbulluan të gjithë pasanikët e Medinës dhe i ofruan Abdurrahmanit ja blejnë pasurin para se ta qesë në trekë. Dhe i dhanë dy fish më shumë, dhe i dhanë tre fish më shumë, shtatë fish më shumë dhe u ndaluan. Abdurrahmani tha, jo, tha, ka dikush që më jep 10 fish më shumë. Tha, është e pamundshme, krejt tregtarët e Medinës jemi ne dhe nuk mund të ketë 10 fish më shumë. Tha, është Allahu xhaleshanuhu i cili më jep më shumë. Dhe dha urdhër që jo vetëm materiali mbi shpinat e deveve, po edhe vetë devet dhe gjithçka posedonte shpërndahen në fukarat e Medinës. Dhe kjo i dha një fuqi ekonomisë Medinës sa që i hapi syt. E kur mori vesh për këtë, Hazreti Aisha filloi çaj dhe tha: "Sadaqta ya Rasulullah, e tha e vërtetën o pejgamberi Allahut se ti nuk i thua dikujt për kot që do të hyjë në xhennet." E ky ishte Abdurrahmani. Fitoni nga pasuria juaj e kësaj dunjas, fitoni ahiretin e ku ka më mirë se ajo. Ju përshëndes, wassalamu alaikum wa rahmatullah.